Atë pëlqen Alba. Wow, hajde shoqëroni pyetje ndryshe. Të ketë trëm si prime. Alba, u bë katër këngë si tani. Katër këngë shumë shumë ka. Alba më pëlqen si person. Po nuk e njoh kështu, domethënë tamam mirë ka ramën e ato sa shpi, sa ose dita jo. Kështu më pëlqen si karakter, po nuk e njoh sa mendojnë se duhet me njoh njeriu për Me pas diçka. A don me njoft të mrena sa je, për shambull, se pyetje shumë. Of course. Ke me pas një pëlqim. Ma shumë, pak ma shumë. Pëlqim aki ma shumë. Ma shumë se shumë. Nuk e di, nuk e di qa ka me... Qa të rrug, a e shansë shë? Qka? Pyetje është. A ki pëlqim për momentin? A e më përgjigje? Po, po, përgjigje, ka pëlqim. Po, përgjigje. Ka pëlqim, ka pëlqim. Ka pëlqim, ta, ka. Ka pëlqim, ajo, të faktës. Kushe ka bo këtë pyetje më natë? Nuk e di kushe ka bo. Nëse për i me, Alba, like, nëse për i me e pëlqej edhe, për shembull, e tu, ose I fall in love with her, një javën e dytë, nuk isha shumë kur, në më thonë, mi thonë, hej, like, për me qitë në pozitë keqe, buc, për shumë pak për bu se ljo, me qitë qike në pozitë keqe, dhe më thonë, javën e dytë, dhe adi se sa dhe botë një bo, sa adin, like, Jo, prime në parë vëzë e batë me lëmbardhin. Edhe unë mendoj, edhe në dhe komendua ditë, thash prejme, me deshtu në qëtë qikë, njerë nuk isha shpreja as kur gjose e qëtë qikën, like, if you really love someone, you care about this person. Dhe më thonë, këshyur dhe më thonë për mundia i person i mirë, edhe e shkel vetën, vish për mundia i person mirë. Shtë që edhe nese kisha pëlqyu në Albin, edhe if I fall in love with her. Së është momenti.